Fakti se festës kombëtare të Greqisë të hënën në 25 mars i paraprinë shtuna dhe e diela kanë zgjitur një numër mjaft të madh qytetarësh që t'i kalojnë këto 3 ditë larg qendrave të mëdha urbane. Sipas policisë rrugore, brenda 24 orëve të fundit kanë kaluar nga diodat e rrugës nacionale Athin-Lamia 37311 automjete. Në të njëjtën kohë nga diodat e Elefsinës kanë dalë 44716. Të shunën ishën fuqi deri në orat 13 dhe mas e ndalimit qarkullimit për mjetet me kapacitet mbi 3.5 ton, mas që do të zbatojt dhe të hënën nga orat 13 deri në 21. Policia ka kaluar në gjenë gatishmëria dhe prania e saj është ndjeshme në gjithë rrjetin rrugor me qëllim lëvizjen e sigurt të qytetarëve dhe parandalimin e aksidenteve. Në të njëjtën kohë të kushtohet vëmendje e madhe konstatimit të shkeljeve të rënda të kodit të qarkullimit rrugor që në bazë të statistikave janë shkaktare të aksidenteve të rënda për jetën e njerëzve. Shkeljet për të cilat do të ketë kontroll të rrept dhe pasoja të rënda janë drejtimi automjetit në ndikimin e alkoolit, shpejtësia e madhe, përdorimi celularë gjatë ngarjes së makinës, mospërdorimi elementës mbrojtëse dhe rripit të sigurisë, parakalimet e parregullta, mospërdorimi mjeteve të posaçme si sedilet, rripat e sigurisë e tjerë gjatë transportimit të fëmijëve në automjete, drejtimi automjeteve nga të mitur dhe persona që nuk kanë leje drejtimi, qarkullimi i mjeteve të cilat nuk janë nënshtruar kontrolli teknik brenda fatit të saktuar, gomat e konsumuara dhe lëvizja automjeteve në kursin e emergjencës.